Ju përshëndes, miqtë të MCN Televizion, jemi drejt për së drejti nga stadiumi ku skuadra Kastriotit pret sot në përballje Apolloninë. Një sfide vlefshme për javën e 10. Ka startuar sfida, gjithçka gati. Me njerë një top i gjatë për skuadrën e Nisat me njerë një kundërshtuar në skuadrën e Apolonies, futet brenda zonës, mashtrohet e portieri, goditja shkon jashtë. Nisat me njerë një kundërshtuar në Kresti Diamanti nga e majta, topin qendër, goditja! Realizon Zasjar Arapi! Mjaft mirë Kresti Diamanti në të majtë, ai top që kaloi pas shpinës e mbrojtjes. Dhe në fund e ndoj që më së miri ansori tjetër, Gresti Diamanti nga djatha këtë erë, driblon më së miri Diamanti në rëtë zonës, çfarë ka bërë, Ersildio Aslanaj, ndërhyrje fantastike, qendër mbrojtësit të skuadrës Apolonis, në vizë mirë, Jonathan Da Silva, komendon me kodrën në topin qendër, mundësia goditjes, çfarë rasti, për Kastriotin, shkoj jashtë ai top, gjitur me shtyllën. Voj në një gjysmë lartësi e shohim. Apolonia vion me Rubin e Bea, në provon të edhe një top drejt zonës. Sulmi është... Çfarë goditje! E djatha, përfundon në cepin. Mori një pasim në rjetë zonës. Ndoshta askush nuk e priste as Kevin Dose që do të vijë ajo goditje më një hershme. Kështu është vjen vërshëllima e arbitrit. Kaq për pjesën e parë, Kastrioti 1 Apolonia 1. Në momentin e fundit vazhdon insistimi me këtë goditje. Apolonia tani më ka mundësinë me Maksuti në rreth zonës. Maksuti përpara ka Zhivanin, goditja pret mjaft mirë Livio Malaj. Tërgodori Lesi niset goditja, rrezikshëm. E bukur ishte, kaloi murin. Provoi cepin më të larja të mundshëm. Romeo Ariza i pas një problem që shkelmon fort nis në këtë kundërshtim në anën tjetër. Jovalin Trifoni në rreth zonës, Trifoni godet prat Livio Malaj. Fantastik portieri Kastriotit. I zot jo këtë erë, numrit 7 a Apolonis, që vion sulmin edhe erë, Malaj dhe vion Maksuti, blokohet Maksuti, në momentet e fundit, Kevin Dose, çfarë shancesh për Apolonin, i thot jo goli, në këto momentet, pa fat ndoshta, Vejzade në rrët zonës, topi këthyre në qender, e tani më, ka mundësin, Gjaver Odo për të qetsuar gjithë shka, por nuk e nëzirë si duhet para topin, e nja topi, fëton për para të baj skuadrën e ti, Mateo Shanaj, kryon apsiren e majta, devion edhe njerë Livio Malaj. Qfar ka bërë portieri i Kastriotit, fantastik. Shumë deri në këtë moment kampionatit. Tërta po gjithë kush që e ka parë momentin, kjo është dueli. Këtu rëzohet Qela. Aji është pretendimi ndoshta nga Johan Qela. Një krosimi për Maksutin e Ulmir Topin, goditja edhe njerë Malaj, fantastik portieri. Qari, e shojmë dhe njerë, ullja fantastike e Maksutit, goditja e me njerëshme, me këton vjen vërshëllima, Kastrioti 1, Apolonia 1, nuk ka fitues, një ndeshje, rezultatit cilës është vendosur, evullosur që në fraksionin e partë lojës në minutën e 3 Arapi, për vëndasit e në minutën e 29 para zona Apolonia me Jovalin Trifonin.